Gjykata e Tetovës dënoi me 1 vit e 6 muaj burg efektiv ish-drejtorin e Spitalit Klinik të Tetovës Florin Besimin dhe ish-drejtorin ekonomik Artan Etemi. Spitalit Klinik të Tetovës njëjtësi gjatë gjykimit të parë ju sankcionua me 1 milion denar. Gjykatësi i lëndës Recep Musa gjatë leximit të vendimeve tha se për veprën krime të rënda kundër sigurisë publike parashikohet burg nga 1 deri në 5 vjet, ndërsa gjykata ka marrë parasysh të gjitha rrethanat rënduese dhe lehtësuese për të akuzuarit. Familjarët e viktimave u shprehen të zhgënjur nga ky vendim i gjykatësit, ndërsa kërkojnë me çdo kusht që para drejtësisë të vendosen edhe ish-ministri i Shëndetësisë Venko Filipçe, si dhe ish-ministri Angjushev. Ne si familjar nuk jemi të kënaqur me këtë vendim që ka marrë gjykata, se me marr pak me matematikë, me pjesto 14 viktima për një vit të 6 muaj vën, si sa dhe viktim ka 1 muaj të bëje burg. Do me thonë, vlerë e një qytetarit në Republikën e Maqedonisë pa vlerë vetëm 1 muaj. Kështu që ne si familjar nuk jemi të kënaqur me vendimin që ka marrë gjyqtari për 1 vit e 6 muaj. Ne kemi thënë dhe do ta them se në rastin e spitalit u dushin të jenë të akuzuar edhe zamis ministri i Shëndetësisë Filipçja, Angjushev i firma Bako, instalimi i Rimës, edhe e ka një përgjegjësi se krejt çka erdh te flakë e spitalit modular, unë si kum marr pjesë në atë ndonë, kum qenë atë natë, ka qenë Rima. U mund vendimi i libet të dashmu, ne si familjar nuk jemi të kënaqur, ne do ecim për ankesat tona më të tjetër. Vendimi i gjykatës sot ndehemi të turpruar dalës për gjykatës për 14 persona vdesin dhe dënohen 1 vit e 6 muaj. Vdekjen e vetë gjithë është ma mirë këtu si jetohet. Ky shtet nuk bëhet asnjëherë. Ish-drejtori i Spitalit Klinik të Tetovës Florin Besimi pas dëgjimit të dënimit tha se do të vazhdojë të kërkojë drejtësi në instanca tjera, sepse sipas tij gjykata nuk ka dashur të nxjerrë drejtësinë në pah, si për familjarët po ashtu edhe për të, por kanë kërkuar fajtor kujdestar. Mua më akuzuan për mungesë të aparateve për zjarr, a në fakt unë në thelb kam qenë kundër këtij objekti. Më kanë refuzuar edhe kam refuzuar ta pranoj këtë objekti. Ja shihni këtu pos, kam dëshirë ta shihni ku nuk jam e nënshkruar. Edhe dokumente të tjera shihni këtu që kam. Këtë din edhe prokuroria, e din edhe gjyqi, e din këtë instancat edhe nuk e kam pranuar, edhe në përmbledhje e kam cek, edhe ekziston dokumenti, nuk e mund parasysh. Kjo nuk është drejtësi. Kjo është mangje nga e vërteta. Unë nuk kërkoj mëshirë. Unë kërkoj drejtësi për viktimat dhe për veten time. Palët paralajmërojnë ankimim të vendimit në gjykatën e apelit, ndërsa të dëmtuarit, gjykata i orientoi që dëmin jo material ta kërkojnë përmes procedurës civile. Vendimi i sotëm i gjykatës së Tetovës erdhi pas kthimit të lëndës nga apeli në shkallë të parë, për shkak se akti gjykimi ishte i paqartë, i pakuptueshëm dhe i papërshtatshëm. Herën e parë, të dy ish-drejtorët ishin të dënuar me nga 1 vit e 6 muaj burg me kusht.